30 ringa gjilani janë pjesmarës në trajnimin për aftësim në ndërmarsi dhe ide për biznese për mes planeve e projekteve biznesore. Kjo fal një trajnimi që po implementohet nga Instituti për Zhvillim dhe Integrim në bashkëpunim me Drejtorinë e Kulturës, Rinis dhe Sporteve në Gjilan, ndërsa projekti po financohet nga Ministria e Kulturës. Esat Islami nga Instituti për Zhvillim dhe Integrim njofton se pjesëmarrësit e këtij trajnimi më pas kanë të drejtë aplikimi për grantet e ndërmarrësisë nga Ministria e Kulturës, Rinis dhe Sportit. Kemi fillu mbar dhe trajnohen dikon rreth 30 të rinj. Pas këtij trajnimi, sysh e thashtë, ata do të certifikohen në mundësi për me marrë grante. Trajnimi është shumë praktik në fushën e ndërmarrësisë me modulet e aprovuara nga Ministria e Kulturës, Departamenti i Rinisë dhe të gjithë këta të rinj e kanë një shansë mirë për vetëpunësim apo punësim nëpër institucione të ndryshme. Instituti për Zhvillim dhe Integrim ka në plan edhe një tjetër projekt e që në bashkëpunim me Drejtorinë e Kulturës, Rinis dhe Sporteve në Gjilan do ta implementoj edhe në këtë komunë. Drejtoresha e DKRS-së, Deniza Limani, jep detajet e projektit. Do të kemi një bashkëpunim tjetër, një projekt tjetër që do të jetë për vlerat e mbrojtjes së trashëgimisë kulturore këtu në Gjilan, të cilën do ta kemi në bashkëpunim me trit, cilët janë në profesionin e artit, sepse në këtë mënyrë do shta dhe paka shumë do t'i aktivizonim edhe ata tri. Tu e marë parasysh që ne gjatë pandemizi kemi aktivizu trit në kulturë, në sport, mirë po tani me jemi të fokusum t'i aktivizojmë edhe trit që janë në drejtimin e artit, në mënyrë që ato punimet që do t'i realizojmë bashkëpunim me këtë institut, ne do të shfaqim në fund një ekspozit. Trajnimi për ndërmarrësi po mbahet në bibliotekën Fanoli në Gjilan dhe kjo nuk është hera e parë që ky institut organizon trajnime të tilla në favor të të rinjëve dhe ndërmarrësve potencial të së ardhmës.